Njëra nga veçuritë e umetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është veçuria që ata janë familjar, që e rynë familjen, që jetojnë së bashku, dhe faktin që ata janë të martuar dhe këtë akt të shenjtë e të madh e që është mrekulli në vete, mundohen ta rynë e ta mbrojnë. Shejtoni mallkimi i Allahut qoftë mbi të, mundohet krahas të këqijave që ja bën njerëzimit të ndryshme, mundohet edhe në këtë drejtim të kontribon në aspekt negativ, që njëra nga qëllimet më kryesore dhe më të rëndësishme të iblisit dhe shejtanëve dhe e xhineve është ta dhënë burrin prej gruas. O dhe të nderuam, është një element shumë i rëndësishëm që ta keni parasysh, se në jetën bashkëshortore, krahas presioneve që i kemi nga faktorë të ndryshëm, është edhe cytja dhe vezvesja që vjen nga shejtoni i mallkum, që vjen nga sihiri, që vjen nga mësyshi, që vjen nga faktor të ndryshëm, nga njerëz të ligë të këqë, nga sejrbas. Andaj, Allahu Azza wa Jall në Kur'an na e bën me dije një fakti dhe thot: "Fe ta'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawjihi." Thot Allahu Azza wa Jall, dhe njerëzit mësonin nga shejtanët, nga e gjinët, mësime me cëtë mësime, e ndanin grun prej burit, burin prej grus. Nuk kanë mësu hajrë, e kanë mësu shejrin. Shejrin si me do burin prej grus, si me do grujen prej burit. Allahu Azza wa Jalla thotë, wa ma hum bi dharrin bihi min ahadin illa bi idhnillah. Ma e mend këtë, dhe s'kanë mundësi mi bo dam dikujt për posë me izën të Zotit. Ama, a e kanë mësu këtë shërë për me do burin prej grus? E kanë mësu. A e zbatojnë? E zbatojnë. Me onë të njëjeve, me onë të sihireve, me onë të vezvesive, cytjeve, me onë të shereve të ndryshme, sihire që i bëjnë forma dhe në mënyrat ndryshme, a e bëjnë me ujë gjenaza, a e bëjnë me njëje, a e bëjnë kështu, a e bëjnë ashtu. Ta di se kur një burë dhe një gru, një burë dhe një gru, nuk e qojnë mirë, edhe nuk ka nevoj me konë ajë konflikt dhe ajë problem, ta di se ka mundësi me pasë diçka këtu mbrenda. Në veçanti në finim të martesave dhe darsmave, në veçanti të darsmave që i bëjnë me muzika, që i bëjnë bura e gra, që i bëjnë me rakia, që i bëjnë e që i bëjnë, Zoti u dëzofte i përmirsofte ata. Në veçanti aty ku ka shërë dhe ku drejtë që ti thënë hajde bëjrëm. Prit e shërën dhe prit e belajën. E pritën pastaj të nesërmën, perdët të jenë me ngjyrë të gjakë, me ngjyrë të kuqe, me gjakë, e me gjithë një voje të cime, e me gjithë pejna, e me gjithë kime, e me gjithë voje, kujtë diçka une, i edini më mirëson. E me gjithë e i mali, e me humë fustone, e me humë pështiri, e me humë kjo, e me humë bajo, kjo është ajo që i thëjnë si hirë në gjunë tonë. Dhe na si musliman, a du të marim hapin më njëherë me nda qikën prej djalit apo djalin prej nusës, pse nuk duan apo duhet si musliman themi kadale, se nuk mundet për një mazdarkë mos me dasht. E të ndalme të mendojmë rreth kësaj. Ja vënashme do të flasmi për rukjen. Sot flasmi për këtë element, se shejtani njëra nga qëllimet kryesore të ti e ka dhe të me da burin prej grus. Andaj, në hadithit që transmetohet se juni ma muslimit, iblisi mallkimi Allah qoftë mbi te, i cili ka ndërtu franin e ti mbi uj, dhe i cili i thret shejtant dhe gjinët dhe i pyjtë se qëfar kanë vepru ata, dhe njoni thot e shtina filonin me filonin të vritë, dhe të kur gjo, këtë shtina me vjedh, kur gjo, dhe të këtë shtina me pi alkohol, kur gjo s'ki bo, këtë e idhnova me vlajnë e vetë, kur gjo s'ki bo, këtë e bona kështu, kur gjo, e vjen, thot njoni prej shejtantve, dhe të sot unë filonin e dava prej grujës e vetë, të tjetës nga të mu. Ti sot i e majmili, kryesori, venin e pare ki marë sot. Vendin e parë të shejtoni mallkum, iblisi mallkum, e ka ai i cili ka nda burin prej grus. Dhe kjo përmendet sa juni muslimit, dhe këtu a përkujtojmë o vlezër të ndërum, se shejtoni ka rol të madhë në prishen e lidhjeve bashkëshortore. O gjëmatim dërshëm, kjo shëqëri e jona, dalot me jetë bashkëshortore. Gjithë dunjoja, gjithë Evropa o shumë kom, që nga këto vendet e Balkanit me pranu refugjat. Jo se jemi shumë të heshëm,
Jo se s'ka më të mirë se na, jo se jemi më të mençmit në dunjo, se na halo kemi familje, halo kemi rini. Ata e kanë zhduk familjen, e kanë zhduk elementin rini. Shumica e popullsisë tek ata është pleç. Shkaku se e kanë prish burin me grun, s'ka mbet rini, s'ka mbet ardhmëri. E duhet atë boshtëk me mbush me rinin, jo, me më mirë thonë, me burin dhe grun muslimane që janë nga trojët e tona. E që me shku atje, e gjematin dërshëm. A kuptoni një realitet? Se njerëzit e ligët të poshtër, për zotit ma shumë shtohën. Vetëm në një vend të periferisë të Shkupit janë bëjt 200 sejrë basë. E të mos flasmi në Shkup, zotit e latë që i boftë, e i shkatroftë, e copa i boftë me zvete. O vëzër, e zotin e lusë që shdo vlazë dhe shdo motërën tonë që ka sejrë Allahu të aliranë. Kjo punë nuk është shaka. Kemi frigën Allahu të azuegjelë, se kur qojmë kësi element e kësi simptome, ta kemi parasy se këtu ka një sihirë, që na duhet me këshirë, me kurane, me sunet, me zjedhë problemin. Jo vëzër duke shku të sejrë bazë, jo duke shku të njerës të cilët nuk dijen se qëfar njerës janë. Nëse të lip fotografi, nëse të lip një parkundra, nëse të lip një tesh, të lip një kime, të lip një send, qëfar do qoftë nga ai person, ta di se dhe kjo është se irbas. Edhe nëse e qelë Koranin me ledzu, ta di se kjo është dreqë që si dhe ledzonë Koran. Kjo është ma shejtan se shejtane. Nëse të lip ndo një tesh, mos shka. Të lip fotografi, ta di se dhe kjo është shejtan. Kjo është ai cili e ka vendin e partë e iblisi. O vëllezër të nderuar, edhe të kemi kujdes edhe na njerëzit, se ndoshta ndonjëherë pa vetë dijen tonë bëhemi të parit të iblisi, bëhemi të afërmit të iblisi. Kanë thonë pleqtë tonë, me prish një nuse me një burë të vetin është ma keqë se me prish qabën. Me prish një martesë është ma keqë se me prish qabën. Mos harroni këtë punë. Dhe të ketë kujdes, vjeri çka folë të djali vetë për nusën e djali të vetë. Vjera, çka i thot djali të vetë për nusën e vetë. Nuk i tregoj çdo imësin, me la që me kona jo nuse. Nëse nona çdo dit i flet djali të vetë, keq për nusën e vetë, kom i plas filmi një dit. Me la që me kon buri, dhondri. Nëse gjisha për dit i flet qikës e vetë, keq për djali në vetë, apo për vjerën e vetë, kom i plas një dit filmi dhe kom u prisha jo martesë. E këtu vjen shprehje me kuptu se ti që e bone këtë e ke marë rolin e iblisit, ke bo punën e iblisit. A nëse ti njeri je, ama ti e ma shejtan se shejtani këto. Si të prish trivin prej trejes, i të do burin prej grus, i të do djalin tënd prej rejes tënde, i të do birin tënde prej dhondrit tënd. Dhe ti ma iblis e iblisje në këtë ralë, rast. Ti dështas donë mi da, ama kur flet keq vazhdimisht, një dit do të flasë filmi, do të prishet rendi. Do të me pas kujdes se shka flasim. Këta trit janë më të ndishëm. O gjemati ndërshëm, dhondri i vitit 2019 nuk është si kurse dhondri i vitit 1950. Dalon ki gjallë sot prej teja atëherë. Mos prit nusja e sodit me kone njëtë si kurse ti kur je kone nusë. Oj ti vjev. Dalon nusja e shekullit 21. Mos prit mu qumë pisa ba me ta fshi o borin. Vdeqa e vak, shkoja i film, baroj. Vedisoni o musliman, se po na donë shumë trit, të na pak është, ama mundët gjdo dit mushtu e mushtu, nëse na nuk i apmi fund dhe nuk i përmisëm njëri tjetrin, ky shërë ka murit e ka mushtu. Kjo belat gjdo dit ka menar ma tepër e ma tepër. E trit dhe trejat e tona ta kuptin edhe një element, në veçanti tani në rejtet sociale që ka është duke në ndodhë. Një iri me një trej kalojnë. Sikur se mashtron shumë tri e shumë treja duke thonë ai se kur gjon me kalu. A ma harojnë se bon pishman nesër. Kalon me ket nesër ma tot ma tjetrin. E kjo i blisi për i natë qka ban fotografi që ja ka rujt ja shpërndon rjetës sociale. E kur ta shaj burit e vetë qka ban shumë raste ka që na dalë më njëherë. Ja qonë mesajët që ka folë. Ja gjonë telefonin qka ka shkryt me te. Ku ka dalë në fotografi. Apo ja dhe mbila edhe montajat që i bëjnë, ato ka ndalë, si e ishtë ashtu si shok, e si shoqe që tha mune, ka dalë një mledë një mend, shoki me shoqen zjarëmi me benzinin, ju sumzin e besë mu, po tamam, kini mu vidisu pak ma vonë dikur, kur ta paguin e ma shrejnë, e qka ndodhë, e lenë masan e burin,
e lën masandej nusën. E çka ban? Shkon kurban e vladi. Ajo bebi asha ko faj. Qëritit as të nona, as të baba. As aty, as këto. Qa kam faj babalar dhe nona të këtimve, që du të me inë sikret bigajri hak, që janë të mirë. S'kam faj kur gjo. Ja ka ndosht mirë në trivit dhe tres. A ma shkoku se si kimi para apri disa gjonave, po na vjen sheri. Unë o vlezë vetëm i ku marë erën i të keqës, edhe po du mi u thonë se erën jam t'ja ni. Su ka bo qameti. Alo, alhamdulla, shumica imi të martuun dhe shumica e marteseve janë me sukses. Ama era keqe është të avë prej larkë. Edhe çdo ditë po na bombardojnë nga gjitha anëve me lloj-lloj kulturash, traditash, zakonesh që janë të këqija dhe ndomen e jetës bashkëshortore, që na duhet me u rezistu me një karshi, peshin gazeta në të naqesin, na kina me një karshi të keqës. Edhe vllaznit e tonë dhe bijave tona kina me thonë, moni ruju nëse kjo është e keqe, kjo ju prish juve me zvete. Edhe jo vlezër që një sytë, si cili të gjdo të qiftiri bashkëshorto le ta thot një fjallë të mirë. O i vjerë, o vjerë, luje rolin tëndë, banë buri i shpisë, edhe thuj kadale se e rejosh, i duhet kota adaptot. Nuk mundet për një mazdar kemu bo gjdo send në shpi, mundri shumë, i duhet kohë asoj të rejes të adaptot me një shpi të huj që ka ardhë. I duhet kohë këtim vetrive të njofton mirë me zvete, sa Allah jeta është me kismis, me zemra nuk shkon jeta, vjen dita që jeta real është, duhet kohë pak mu bashku ata me zvete, duhet kohë të njofton mirë me zvete, mos i jep një zorë, mos u mundoni për një mazdar kemi ndryq, gjonat se ka me plas, dikon plas sheri, e vjen belaja dhe të lasha, në prishën trit dhe trejat e tonë, andaj o gjëmatin dërshën, valoj kjo është brengë e jona e përbashkë, këto trit, janë vlezrit e tonë, janë bitë e tonë, janë evlatët e tonë, janë që dumë në mi po, mirë të ardhëmën. Kemi qefë që derin vdekit e tojmë bashkë, e ta qënë si ma mirë me zvete, të kënë mirë kuptim, dashuri, harmoni, që lusë Allahun azvëgjel, gjithë vetrive dhe trejat e tona, Allahun ti bekon e ti bashkon në hajrën të mirë, të e plumëturi, harmoni, mirë kuptim dhe respekt të ndërsjelt e neve, Allahun e lusë që të në vetëdisoje, të në banë më të vetëdishëm, e që të në mundëson gjithë të kontribuëm ka hajri dhe ka e mira, u elhamdunillahi, Rabbin alemin.